Zbulohen pjesë të progres raportit të Komisionit Europian për Shqipërinë për fundimet e të cilit do të njoftohen në Bruxelles nga komisioneri Stefan Fülle ditën e mërkurë. Portali online që pasqyron veprimtaritë e Komisionit, EU Observer, publikoi një pjesë të opinionit që Komisioni ka hartuar për vendet aspirante për të bërë pjesë e Bashkimit Europian. Ndonse në materialin e publikuar nuk specifikohen vendimet për secilin vend, për bisedimet e antarësimit apo marrjen e statusit të kandidatit, rreshtat kushtuar pjesës për Shqipërinë lënë të kuptohet se vlerësimi nuk do të jetë pozitiv. Shqipëria ka bërë progres të kufizuar për shkak të situatës së bllokuar pas zgjedhjeve, shkruan EU Observer, që përfqinjet e Shqipërisë, Malin e Zi dhe Maqedoninë thotë se kryesojnë për sa i përket progresit me reformat, por pas qaruar se kur do të nisin bisedimet e antarësimit. Bosnia përshkruhet në gjendje paralize dhe konfrontimi me serbëve dhe muslimanëve, që nuk merren dot vesh për të ardhmen e vendit. Në pjesën për Kosovën thuhet se vendi ka papunësinë më të lartë në Europë dhe ka ende punë për të bërë në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Për Serbinë, draft raporti nuk përcakton nëse Brukseli do të rekomandojë statusin e vendit kandidat, çka do të thotë se vendimi do të merret në minutën e fundit përpara publikimit të raportit, ndërsa vendi do t'i bëhet presion të përmirësojë marrëdhëniet me Kosovën.